Edhe një herë në studio, ndërsa është koha që të bashkëbisedoj me tëftuarin tim të radhës për një tim që tashmë ju e dini që është shumë afër zemrës tem, e do flasim për turizmin malor, më mirë të themi turizmin malor dimror, e me mua këto afër është zotri Skënder Thaçi, cili është kryetari i shoqatës së promovimit të turizmit malor. Zotri Skënder, është natësimi pas në studio, ju faleminderit që jeni. Faleminderit, kënaqësi është jemi, faleminderit. E thash pak më herët, është një temë që mua më pëlqen, një temë që e bëj me kënaqësi, sepse jam dashamirëse e maljeve, dashamirëse e eceve në natyrë, e në këtë rast, pse jo edhe turizmit dimror, malor? Unë ju përgëzoj, dhe më thënë, për iniciativen dhe vullnetin e mirë, dhe më thënë, se natyra është jetë, dhe unë mendoj që kush është ai që nuk e do natyrën. Dhe ne për fatë mirë, dhe më thënë, Kosova ka një potencial të jashtëzakonshëm, dhe më thënë, një natyrë që ja ka falë Zoti dhe e gjithë është që na duhet të shfrytëzojmë, duhet të eksplorojmë, dhe është bërë një trend. Trend dhe ashtu që unë ju përgëzoj, dhe më thënë, për misionin edhe ju falenderoj për ftesën që më keni bërë. Mendoj që është një temë shumë e qelluar, dhe më thënë, aktuale për momentin, dhe më thënë, se tash jemi në dimër, dhe më thënë, dhe është pjesë e turizmit dimror, tash vesh kanë filluar dhe fluzat e parat e borës, dhe më thënë, dhe unë shpresoj që do jetë një dimër shumë i mirë, shumë produktive dhe me shumë prurje, dhe më thënë, për gjitha resurset e Kosovës, si në Bogë, si në Brezovisë, si në Përvallë, si në Shalte e Bajgorës, dhe më thënë, që t'jenë plotë. Për derisa bora, ndoshta qytetet, nuk është se i kanë mbuluar akoma malet, në ojë në vesh me të bardhë, apo jo? Po, absolutisht, unë të një, që po vi këtu në studion të ojë, dhe më thënë, unë po vi nga Bogë, dhe më thënë, ashtu që e kam mbuluar, dhe më thënë, një bardhësi e bukur, dhe më thënë, dhe orë dishka e jashtëzakonisht e bukur. Jashtëzakonisht e mirë. Të kthehemi tek pjesa që do të flasim sot, turizmi dimror, sa jemi gati për turizmin dimror, kështu po e nisim e më pas të elaborojmë edhe në pjesë tjera, sfidat e gjitha këto që i përfshi në vete. Po, turizmi dimror, në fakt, në gjënë, të shika dishka se këtë termi i ndarjes e turizmit sezonave, ka qenë për para, dhe më thënë, turizmi veror, turizmi dimror, po me që aktualisht jemi në dimër dhe, dhe më thënë, emertoj me turizmi dimror, se turizmi ka 12 muaj. Unë mendoj që në Kosovë është turizmi 12 muaj, dhe më thënë, se në 4 stinit e viti, dhe më thënë, se cila stin e ka atë veçurinë e vetë, bukurinë dhe madhështinë e vetë, dhe më thënë. Kosova ka një natyrë të jashtëzakonshme, që avanson, dhe më thënë, sa i përket rajonit me bukuritë që i ka falë Zoti, e vetëm ajo që është ne si pjesë e kësaj Kosove, dhe më thënë, si akter që merremi me turizmin, dhe më thënë, që ta ruajmë, ta zhvillojmë dhe të ecim përpara, po kjo punë nuk bëhet vetëm vetë, dhe më thënë, me akter që jënë direkt që merre me turizmin, po jënë edhe institucionet e shtetit që duhet të jenë më të ndërgjegjësuar, dhe më thënë, dhe më të përkushtuar për të shtrirë dorën, dhe më thënë, dhe zhvillimit, se Kosova ka dy resurse. Kosova ka bujësinë edhe ka malet. Dhe më thënë, me bujësinë është bërë shumë kogja mirë, dhe më thënë, institucionet e shtetit kanë punu në drejtim, dhe më thënë, sa për të subvencionu bujqit me grande, me subvencionet, dhe më thënë, dhe ka hecë mirë, kurse në fushën e turizmit, absolutisht, çdo gjë që prej luftës e gjemë në sot, dhe më thënë, vetëm sektori privat, njerës individ të veçant, kanë shtri dohen, dhe më thënë, të zhvillimit të bizniseve të tyre, të familjare, dhe më thënë, që kjo e nënkupton, dhe më thënë, edhe zhvillimin e zonës aty ku operojnë. Mirë, planet për realizimin e turizmit dimror, ose me le të themi, çfarë është duke u punuar këtë drejtim, po flet vetëm për bizneset, po institucionet po thua që e kanë harruar në një farë forme? Po, e kanë harruar se ka diçka, nuk mund të funksionojë gjëra, dhe më thonë, pavarësisht që Ministria e Tregtisë, Industrisë dhe Ndërmarrësisë, dhe më thonë, është që e mbulon pjesën e turizmit, po e mbulon me një departament që jënë gjithsej 6 veta. Imaginoni të shi, në gjithë këtë hapësirë që ka Kosova, dhe gjithë këtë trend, dhe më thonë, të zhvillimit të turizmit, 6 veta të mbulojnë, dhe më thonë, fushën e turizmit, dhe shka është e pa imaginushme, dhe më thonë, është përtar keqë. Pastaj organizatat jo qeveritare, që veprojnë, dhe më thonë, që i dalin për Zotë, dhe më thonë, turizmit, nuk mund temi që jenë edhe shumë, po edhe pak, dhe më thonë. Po për vetë faktit me krimin e shëqatës promovimit turizmit malor të Kosovës, dhe më thonë, kemi qenë të detyruar, dhe më thonë, që të marim hapat të dur, që të bëjmë diçka, dhe më thonë, për të shtyë proceset për para. Dhe në kuadrën e kësaj, unë në fakt kom qenë një 8 muaj, kom qenë në nënkryetari i Odës Hotelierëve Turizmit Kosovës, dhe ajo periudhë ishte periudhë shumë
e ndjeshme, domethënë kohën e pandemisë, dhe ajo odë u kthye domethënë në odë e stradës, domethënë edhe interesave, domethënë të sallave dasmave që nuk kishte të bëjë absolutisht asnjë gjë me turizmin. O shpirtar keq, dhe isha i detyruar domethënë për tik aty dhe në pjesën tjetër pastaj miq dashamir të natyrës të me vizion të madh domethënë sa i përket turizmit, iniciuam domethënë iniciativën dhe më ftuan që të marr drejtimin e shoqatës, aty jam me zotin profesor Ilber Rudin, që është një doen i turizmit të Kosovës, që operon në PEJ, profesor universitar, dhe më thanë, që ka resorin e vetë, që është njëri me bergan shumë të madhë, është profesor doktor Arim Qëgjizi, dhe më thanë, një figur e njohur akademike, dhe më thanë, që po që është shumë profesioniste, dhe më thanë, në fushën e turizmit edhe ekonomis, edhe aktert që operojnë, dhe më thanë, me turizmin. Kjo nuk do thotë që vetëm lokal, dhe më thanë, në pjesën e pjesë, por në gjithë Republikën e Kosovës. Dhe po përpiqemi që të bëjmë diçka. Është shumë e vështirë se, si që thash, ministria nuk mund të funksionojnë gjëra në aspektin social, dhe më thanë, duhet krijohet agjencia kombëtare e turizmit, jo një departament vetëm e 6 vetë. Dhe për këto 20 vite, dhe më thanë, tek të shi është realizu, dhe më thanë, pjesa e projektit, dhe më thanë, të planit të studimit për turizm. Edhe është diçka që është pozitive, ligji i turizmit, dhe unë mendoj që në qëshor do të filloj implementimi ti, kom qenë në grupin e punës dhe mështë për implementimin e këti ligjit, dhe vazhdoj akoma dhe më thonë me aktën e ligjore dhe këto, orë diçka e mirë. Për hetë parë dhe më thonë është hapi i parë që është hedhë tani, dhe shpresojmë që mund të bëhet diçka për të mirë në zhvillimit. Më mirë vonë se kur. Po, absolutisht po, por vështirë, nuk është e letë, të jemi sinqertë. Pastaj, edhe ne morëm një iniciativë, kemi dashtë për herë të parë, pas luftës, që të bojmë promovimin, që të caktuam datën, promovimit të hapjes e turizmit dimror. Edhe në këtë menduam, kishim strategjin tonë, dhe më tanë që të ftojmë ministrat e rajonit të Shqipërisë, të Maqedonisë, të Malit Zi, tur operator, mediat, dhe më thanë, grupit e interesit që mere me këtë fush, po absolutisht dhe të bojmë një promovim, dhe më thanë që Kosova ka nevoj për promovim. Ka nevoj për promovim. Ne jemi në Prishtinë dhe ne nuk e njojmë pjesën e rrugovës, opinioni jonë, vetëm sa pasinan, dhe më thanë që e duhe natyren, se nuk e njojmë, ose Prevalën, ose Shalën e Bajgores, Brezovicë është afrë. Dhe mendojmë që do të kemë përkrajnë edhe institucioneve të shtetit, ministrisë dhe kuvendit komunal të pesë, ne parim ishin dakord çdo gjë, po çalun gjënat. Do të thonë çdo gjë ngjeli me aq. Dhe pastaj bëmë një analizë, plani i parë kishte, do të thonë kishim llogaritë që këtë vit ta bëjmë në bogë. Dhe ishte problem shumë i madh, do të thonë se ne kemi një problem jashtëzakonisht të madh, do të thonë sa i përket bogës dhe rrugoves. Është një rrugë, është për të ardhur keq, do të thonë që 22 vjet ajo rrugë të jetë në këtë gjendje, do të thonë e pakalueshme, shumë e rrezikshme, me shumë gropa, nuk ka siguri fizike, dhe më thanë, dhe për ne e menduam, dhe më thanë, do në dali diçka kontraproduktive. Kontra asaj që është mendua, letemi, kundës promovim. Absolutisht, në qofë se do vinë musafir, do vinë njerës, dhe më thanë, të grupe interesit, që kanë interes për Kosovën, për Bogën, për Rugovën, për turizmin ndimror, dhe më thanë, ajo loj rrugë, dhe më thanë, pastaj do të kthej një ma shumë të keshë, dhe ishim detyruar, dhe më thanë, për të anullu pjesën e promovimit të turizmit dimror. Këtë rast në vend që t'i afrojmë njerëzit që t'na vinë dhe t'na vizitojnë vendin tonë, me këtë rast mund të edhe t'i largujmë ose vetim? Absolutisht, po, dhe ne, po, ka diçka, unë në një takim që kisha në Valbon, kisha një ftesë, dhe më thanë, nga pala e Shqipërisë, nga Ministria e Turizmit, dhe ishim bashkë edhe me Ministrin tonë, Rozeta Ajdari, në promovimin e turizmit malor të Valbonës. Dhe unë tekstualisht i thash Ministrës Kumbaro, që duhet të jenë ma të kujdeshëm sa i përket Kosovës dhe prurjeve, dhe më thanë, të bashkombazve tonë nga Shqipëria, dhe më thanë, në Kosovë. Dhe u i thash hapur, dhe më thanë, i thash hapur që ju në keni shumë borxh, ne si Kosovë. Se gjithë Kosovë, dhe më thanë, Kosovë nuk ka detë. Për fatë e ka Shqipëria që është
pjesë e kombi tonë, më thonë shtetam dhe rrugët janë hapura, dhe më thonë nuk ka si barierë, dhe më thonë të ndalesa këtyre gjërave, po Kosova ka malet. Dhe tash kur të bashkohen këto dy gjëra, dhe më thonë edhe faktikisht kjo është lloj forma borxhit. Nuk ka Kosovar që nuk ka shkelë në Shqipëri. Nuk ka për 70-80% të kosovarëve, dhe më thonë eksplorojnë bregdetin shqiptar që nga Velipoja, Shingjini, Denë, Saranë, dhe më thonë në kësa mirë poshtë. Dhe kjo është ajo pjesa e borxhit në kuptimin e mirë fjalës, dhe më thonë që duhet na ktheni borxhin dhe shqiptarët e Shqipërisë, dhe më thonë, nuk i ndalon kush, është pjesë e tregut lirë. Po që të shkojnë kulashinave, të shkojnë mavrove, të shkojnë filluat dhe të shkojnë edhe në përkopa unik. Është diçka e pa falshme, dhe më thonë. Se Kosova ka resurse shumë të mira. Kosova ka natyrët e jashtëzakonshme. Dhe pjesët e akomodimi, dhe më thonë, ka, nuk mund të flitet që thonë, jo nuk ka. Ka, absolutisht, ka në Brezovic, ka në Preval, ka në Bok, ka hotele, ka resurse, dhe më thonë, të nivellit lartë. Po, si cili musafir mund të gjejë vetën në vetën në vetën. Absolutisht, absolutisht po. Po, të shojmë. Kjo po i bie që institucionet tona, përveç që e kanë harru, ndoshta edhe po e anashkalojnë këtë aspekt, le të themi, edhe të investimeve, edhe të gjitha sa i përket. Po, që të themon të shi, institucionet tona do të kënë përësysh i gjatë, më thonë, si që thash. Kosova ka këtë natyre që i ka falë Zoti. Dhe ne duhet dim të i të shfrytëzojmë, më thonë, të resursë. Dhe këto institucionet tonë, mi fjallë, vetë faktin që e kanë konvertuar vetëm në një personel me 6 vete, dhe më thonë, kjo të regonë shumë se sa jënë të përkushtuam, sa i përket turizmit. O shpërtar të keqë. Si që rishë o shpërtar të keqë, dhe më thonë. Dhe këto njerës, ndoshtë edhe nuk e njojnë, nuk e në dhe të fushës. Pa. Nuk e njojnë, dhe më thonë, specifikat e turizmit. Edhe rëndësin. Rëndësin e veçanë se mendojnë që turizmi është, dhe më thonë, që shkosh në aeroport, shkon në Antalya, në Dubai, ku ta diun anë, nuk është kjo. Nuk është kjo. Turizmi valo është bërë trend, është bërë nevoj, me rastin e problemit që ne kishim me pandemin, dhe më thonë, që u përplasim në aspektin shëndetësor, dhe më thonë, dhe mbijetesis, faktikisht është natyra jo, natyra që regjeneron çdo gjë. Dhe ne kemi një natyrë të mrekullueshme. E kemi Bogën. Kemi Bogën 1500 deri në 2000 sa metra mbi nivel detit në Hale, domethënë është diçka e jashtëzakonshme me një pyll të jashtëzakonshëm, me lindina, me ujë, me bujtina, me motele, me hotele, kemi hotel Magrin. Domethënë janë shumë gjëra që afrojnë. Po institucionet tona duhet të jenë të shohin pjesën e biznesit si partner. Ta shohin si subjekt, se bizniset janë që regjenerojnë edhe zhvillim, edhe punësim, janë edhe taksa pagues. Dhe institucionet tona kanë detyrime, domethënë, kashi këtyre bizniseve, dhe ti shohin me syrin e subjektit, po jo me syrin e objektit, se nuk janë objekt. Dhe ky duhet të jetë, ky gëshitim duhet të jetë i barabart, i afrushem, dhe thanë që tjetë një partneritet institucionalo, privat, dhe më thanë edhe të zhvillojnë venit, se kjo Kosovë është e gjithme, dhe këto institucionet tonë, këto faktikisht, de facto i bje jënë servis i joni për të shërby populates në dobi të mirë të Kosovës e zhvillimit. Mirë, nga gjitha sfidat, po besoj që edhe energjia elektrike është një pëtyre që ljunë rol në këtë aspekt. Sidomos, qoftë vetëm për këto biznese që veç se ofrojnë, le themi, në një fardore turizmin, dimëror, ose kushtë... E keni prek një fakt, dhe më thanë, shumë dhe më thanës. Ju falendroj, dhe më thanë, që dhe më kishë ikë nga menja. Absolutisht. Ja po i të rëgoj një fakt. Qëfar për ndodhë? Regioni i Rugoves është me 13 fshatrë. Është një bukuri, është një perlë. Dhe si cili fshat është më i bukur se sa tjetëri. Dhe imagino është fa ndodhë. Në regionën e pjesë, dhe më thonë, elektrifikimi i fundi që është bërë në kohën e autonomisë, dhe më thonë, viteve 80. Dhe që atëherë nuk është ndërhyrë në sistemin energetik, dhe më thonë, në Rugovë. Kur trendi dhe zhvillimi ka marë aqë masë edhe aqë hovë, sa që është e pa mundu, dhe më thonë, ai rjetë për të mbajtë dhe për të furnizuar gjithë atë nevojë dhe kërkesë. Dhe bizniset që 20 vjetë po vuajnë, jashtëzakonisht shumë, po vuajnë, dhe më thonë, me mungesën e energjisë elektrike. Po i tregoj vetëm një fakt, dhe më thonë, me biznisin neve që kemi familjarë, me Magra Austria. Po operojmë, do bëhet viti 12,
dhe sa kemi operu ne me generator. Vete me generator, që kemi bo një logari, jënë mbi 8.000 orë pune me generator. Imaginoni 8.000 orë pune sa jënë. Po ta konvertor, dhe më thonë, me dit i bie një vit. Një vit, dhe më thonë, prej 12 viteve, një vit në nuk kemi pas dritës aty. Me një dit, me jave dhe me muaj nuk ka pas dritë, dhe më thonë. Imaginoni që fanë dodhë. Dhe këtë vit, Kuvendi Komunali 5, me bashkëpunim me Kecin, kanë marrë një iniciativë, dhe më thonë, për të bërë zgjidhjen me rrymën elektrike. Or, kanë fillu punimet dhe projekti ka qenë në fillim të gushtit për të mbyllë. Dhe sot jemi me 13 dhjetor dhe akoma nuk janë mbyllë punimet, dhe më thonë. Imaginoni të shi kur të vije bora, hiç më larkë se para dy ditësh, dhe më thonë, shtyllat elektrike në fshatin Haxhaj, në shkrel kanë ra për toke dhe më thonë dhe boga dy ditë nuk ka pas rrymë elektrike. Dhe kush e merr këtë përgjegjësi? Dhe më thonë, faktikisht Keci, po e, i falimenton, absolutisht po i falimenton bizniset në Rugov. Dhe kjo është e pafaqshme. Dhe kjo është e pafaqshme, dhe më thonë. Dhe institucionet e shtetit, dhe më thonë, në vend se të ngrinë zërin dhe të bojnë presion, se kanë detyrim, në qoftë se kanë marrë me koncesion, domethënë kanë detyrimin ligjor, domethënë që duhet ndërhyj dhe që të gjitha bizneset kanë kontrata të firmosura me ta për furnizimin me elektrik, me rrymë elektrike domethënë dhe nuk çajnë kokën, absolutisht domethënë. Kjo është për të ardhur keq. Dhe si do zhvillohet pastaj turizmi? Imagjinoni, se në qoftë se resurset e mëdha, siç është Magra, edhe sa të tjerë domethënë, mund ta përballojnë në farë mënyrë domethënë. Po edhe ky lloj përballimi është faktikisht po humbin. Në vend se ajo punë që të regjeneroj të ardhënë për biznisin, për zhvillimin e biznisit familjar, edhe ngritjes e veneve të punës, ato faktikisht po shkojnë në naftë. Shumë problem, dhe më thonë, dhe nuk qanë kokën absolutisht kur zdo me ditë. Dhe ajo mande e ka edhe funksionin tjetër që i keq ndikon po, ajrit, keq po, ndikon malive. Bujtinat, dhe më thonë, faktikisht na ka ndodhur vitin e kaluar. Nuk ka pas rrymë elektrike dhe mosafirët që kanë ardhur nga Shqipëria kanë ikur prej bujtinave. Dhe janë detyruar kanë ardhur te Magra, domethënë që nuk kishin rrymë elektrike, nuk kishin groje. Ku nuk ka rrymë, ato i kanë bunarët, pusit i kanë me pomp për furnizimin me ujë, domethënë, dhe ku nuk ka rrymë edhe pa ujë, dhe kanë ardhur te Magra, domethënë që s'kishte vend te Magra, po kanë ardhur aty vetëm për mos më mardhitë më shpërtar keq. Pastaj si do zhvillohemi ne? Nuk zhvillohet kështu turizmi. Sinqerisht nuk zhvillohet shturimi, domethënë, institucionet tona duhet të jenë më të përgjithshme. Shumë më të përgjithshme, domethënë, institucionet lokale dhe qendrore, domethënë, duhet të jenë më të kujdesshme, edhe më të ndihshme, domethënë, sa i përket kujdesit, domethënë, të zhvillimit edhe asaj zone edhe në Kosovë, po unë tash po me që vi nga regioni i Dugazinit, domethënë, vi nga Boga, është një problem shumë i theksuar, shumë i madh, domethënë, edhe është për të ardhur keq. Mirë, sa i përket turistëve jo vendorë, turistëve që vinë nga vendet të tjera, u përmend disa herë që edhe kanë ikë nga kushtet e këqija, nga këto fenomene letimi, qoftë mungesa rrymës, qoftë rrugët jo të mira. Pritet ndonjë ndryshim në letimi, hajde për si vjetë? Jo, për ka diçka se këto grupet, në fakt, grupet që operojnë me tur operatorë, me grupet nga jashtë, se ne kemi pas shumë mosafirë, dhe më thanë, nga Austria, nga Franca, ka pas nga Izraeli, dhe më thanë, grupet organizuara. Dhe ato kryesisht vinë përmjet tur operatorëve nga Shqipëria. Dhe më thanë, vinë 2 ditë në Shqipëri, pastaj në 2 ose 3 ditë vinë në Rugovë, në Magra, ku ta diun, dhe më thanë. Dhe kur faktikisht këto grupe, kur vje puna e rrymës, edhe pavarësisht që ju boni për momentin zgjidhje, dhe më thanë, nuk janë mësuar ato që të rrinë një gjysë orë ose një orë pa rrymë. Pa drita. Desat dhe ndezën gjeneratorët e çapo diunë gjëra të gjitha, domethënë është diçka që i shqetëson. Është irrituese po. Është irrituese domethënë dhe është një imazh i keq. Është një imazh i keq, po uroj domethënë që edhe unë mendoj që edhe kjo stinë e dimrit domethënë, kjo sezon e dimrit ka më qenë shumë sfiduese. Absolutisht kam qenë shumë sfiduese sa i përket rrugës, kam qenë shumë sfiduese domethënë sa i përket rrymës elektrike edhe rrugës. Po uroj të paktën vitin tjetër që mos ndodhin më këto fenomene dhe të ecim përpara, domethënë se ne kemi shumë nevojë për prurje, domethënë ne kemi shumë nevojë për thithje të turistëve tuaj për të sjellën në Kosovë. Edhe është për të ardhur keq edhe një fakt tjetër, domethënë agjencitë turistike tonë të Kosovës, edhe tur operatorët e Kosovës, domethënë
nuk janë ato që sjellin turist nga jashtë në Kosovë, janë që eksportojnë, nuk i importojnë. Po. Nuk i importojnë, domethënë. Nuk sjellin. Nuk sjellin, kështu po në termin tregtar po e flas domethënë, nuk i importojnë, nuk sjellin domethënë turist. E kanë interesin, si duket, llogaritë interesave ma profitabile ashtu, por kjo e dëmton, domethënë, e dëmton Kosovën, e dëmton buxhetin e Kosovës, e dëmton pjesën e promovimit të resurseve të Kosovës, domethënë që thuaj duhet të vinë këtu, duhet të eksplorojnë. Unë ju garantoj, domethënë, një huaj që vjen në Kosovë, absolutisht do të dashurohet me Kosovën. Një turist që vjen në Rugov, në Prevall, në Brezovic, absolutisht do të dashurohet, se ne kemi një traditë. Kemi një traditë, domethënë. E para kemi një gastronomi, kemi të shkëlqyer, domethënë. Mënyrën e gatimit kemi gatimin oriental dhe tradicional, domethënë që është i shkëlqyer. Pastaj edhe pjesa shërbimit. Në gastronomi tek ne absolutisht domethënë është e pëlqyeshme. Nuk mund të themi që është në masën ekstra të mirë, po ta krahasosh me rajonin, absolutisht domethënë kemi një kulturë dhe një traditë domethënë të shërbimit. Dhe këto janë dy elemente shumë domethënëse. Domethënë pjesa mikpritjes, pjesa gastronomisë, domethënë edhe pjesa shërbimit. Pastaj pjesa akomodimi, sicili do gjej veten e vet, domethënë. Dhe un kam shumë shpresë, kam shumë besim, domethënë që gjërat do shkojnë, do të ecë shumë më përpara, pse siç e thashën në fillim, domethënë dhurata e Zotit, na ka parë Zoti këtë mirë. Na ka falë këtë natyrë të jashtëzakonshme, domethënë, edhe duhet ta dim, ta ruajmë të para punës, ta ruajmë në aspektin ekologjik. Mos ta dëmtojmë, domethënë pjesën e pyjeve, ku ta dijon domethënë se kjo është shumë e ndjeshme. Se në qofë se një lisë prejet, a i do 100 vjetë për të rritë, për 10 minuta i bjen tokë, domethënë është, a i është pjesë e jetës, domethënë, po është duket një jetë, dhe duhet të jemi shumë atë ndjeshme, duhet të duam natyren, se natyra jemi ne, është jetë, domethënë që e ka falë Zoti, e ka falë për një, domethënë, dhe duhet të shfrytëzojmë këtë resurse dhe këtë bukurinë që ne ka dhënë. Zotri Skënder, ishte kënaqësi të të kemi në studio. Unë kam edhe shumë pyetje të tjera, megjithëse nuk na mjafton koha që të diskutojmë, por gjithsesi uroj që gjitha këto mesazhe që në një formë ose tjetër u dhanë të bien në veshin e duhur, pse jo të bëjmë më shumë edhe të rregullohen sadopak kushtet dhe situata sa i përket turizmit malor. Faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe një herë.